Roma, edhe mirë se vini njëta në Kosovë. Këtë javë kemi nishëm të u folë për rroga, prandaj kush ma mirë me na folë për këtë punë se Ministri i Financave i Kosovës. Me mu është Bedri Hamza, që është për të dytën herë Ministri i Financave, veç mi ju përkujtu, herën e parë ke 2011-2013, e zëvënës Ministri ka qenë për 2008-shit, mas në një periud 5 vjeqare si guvernator, edhe tash prap minister. Kjo po i bjen qashtu qysh historia jote qysh të muaj edhe unë në men, ty gjithë dikun ofër pareve, ofër rrogave, subvencioneve, e besa që tash edhe më kujtojtë gjithë, mua në ofër BSPK-s, ti veç ja ulëshon dritat e gata, ata brof në kom, kërk di dritat e shkurta, ata brof në shkruj marveshje, shmigavs, përdi që shmithoj, shmigosi, shmigavs, shqeps di që shithojnë, kënej, sinjalizus, të shja hangrën krytë ramushit, e ju kishe ajsun e gjej, ke frenën e dorës, e ju kishe bashkën qeveri, asë bëkem janë i mu, dyqysh mi anol grevën ma herët, a aj halo në autoshkollë, dyqysh pëmëson mi gra, kërët qeveri, se ju e keni perfekcionu, që besa këtë punën e gra, mjës në shtatë ti je ma shumë i barkave në ndeseve, ju i kërët, po asë bëkem janë i mu, të borkat, unë se këmë drejtu borkën, po këmë qenë shëqrus, të puna financave, po e thamë një diçka që ndoshta nuk dijen publikone prej shkollës mesme, viti 3 shkollët mesme, këmë qenë i shkollum fushën e financave dhe prej ditës partë punës, që këmë fillu në kombinatin e trepqës, këmë fillu në fushën e financave dhe që 30 vjetë përvoj puni kam komplet financa. Dhe është po e vërtet që edhe 12 vitet e fundit për 12 që punoj e për cilit vetë dritat e gata e ulshën BSPK-së dhe enol grevën? Me BSPK-ën kemi bashkëpunim edhe gjatë kohë so kemi qenë opozit, vazhdimisht kemi pas dialog social. Qka e bje kjo bashkëpunim që mune një midhez e minol kur dëni? Që shpesherë nga kanë ngushtue, po në bisede si për kemi modelu zidhen matë pranushme të mundshme, këm pas edhe debate edhe diskutime kundështuse, mos pajtuse, nuk këmë thonë që ata s'kanë drejt, po unë këmë thonë që për qështje të saktume, gjithmonë e thamë që do të ruhet ajtë top prioriteti vendi që është stabiliteti makrofiskal, dhe këmë të reguhe që po njështë i bandë ljumë të në të jodhë pare, po do të mjodhë pare që aqë soki mund si mjodhonë, se pytja parë bëhet ku i merë, e du të mi pasë për me dhonë. Këtu pytja ka qenë, se pytë ngun e tjerë si ngun. Edhe ki mujtë mësme i lonë fmitja shkollave heqë tri ovë, me boqët muha betë që i ki bunë. Ta mi alëshu që ato dritat shkurta, mi alëshu tri ovë për para. A ki mujtë? Jo, unë këm mujtë edhe, ju që i këm loja shkolle, po këm qenë pjesë e ekipit që i këm këthy në shkollë. Mirë. Unë e këmë kontribu edhe besoj... Po, ki mujtë për para. Kjo i bjenë që nëse ki mujtë një këthy, ki mujtë edhe mësë me njërë njërë. Jo, ka qenë situata kjo. Do të thotë ligje edhe ligje të reformës të administrasë publike, që kur flasë për reformën administrasë publike, është për reformën matë fështira që ka ndodhë. E di vetë, këmë qenë pjesë e këti të regimi, edhe ka pasë 2-3 herë tentativa me u aprovu kjo ligjë ka shku derin ku vend, edhe është këthy. Unë nuk pretendoj që është perfekte, unë nuk pretendoj se zgjidh gjitha problemet e adreson gjitha problemet, po jam i sigurt që e ban një permisim gjendjes në raport me gjendjen aktuale. Edhe në bledhën e qeveris, po e referona, edhe ndoshta s'është korrekt edhe këto se praktikoj, që me e u referu fjalimeve të mija, po e këmë thonë edhe në bledhën e qeveris, do ta votoj ligjin, mirë po, ligji ka nevoj të korrektuat në procedurat e më të tjeshme. Ja, unë e po du me ta kujtu që a ke thonë edhe ma heret, momentin që i kini rritë rogat vetit, ju i kini bo problem vetë vetës. A me nënë, sëtë edhe njerë po du me të një, edhe une ke Kosova, kejtë njësi me momentin që i arritë të rogët vetës. A kini bo mirë, a kini bo keqë? Jo, unë edhe sëtë mendoj që kumë bo mirë, për arsye se... Qeveria ka bo mirë që i arritë të rogët vetës? Jo, kumë bo mirë me qëndrimin tim. Pikrisht. Me qëndrimin tim, edhe qëndrimin jam ka qenë që mos të nëzitohu me këtë punë, kjo punë të regulohet me leqë, për shkak se... Jo, ata përkëthej qëndrimi ju i ka qenë, ju pëdini, ju grahni.
Po vetë, s'ki pranu me marë qëto, vetë s'ki pranu me marë rrugën me rritje, apo? S'kum pranu me marë rrugën me rritje përshkak se kum konsiderua që mund prodhojmë probleme në sistem. Dhe në sektorin publik, bazuan për vojën time, e kum vrejt që nuk mund është një kategori me trajtu, edhe kategori tjera mos me trajtu. Ani, dhe në rrit presionin... A bon me dvetë, një njëri, që ka ndryshoj, se një njëri mos me marë rrugën, pak nese, po më duket pak diçka e normale dhe shqiptare dhe mos më dosh mi arrit rrugën vetit pak dyshim, po kallëzëm këta të tjerë, ka drushi? A e mu rrugën me rritja, a jo? Jo, në vendimi qeverisë do thot nuk e kanë diku e kuvendin. Vendimi qeverisë, ata kanë metë me rrugat tjetra. Vendimi qeverisë e ka rrit rrugat në atë kohë për një pjesë të qeverisë, dhe normalisht e ka ndiku sektorin e drejtësisë. Ndërsa ligji i ri, Hoshës auret ajo, jo zvoglu. Me rritje ajo. Jo zvoglu. O zvoglu? Po, edhe kryetarët kuvendit. Kredin ka hinë shpjet tash, a, ja, ato janë qështje, jo, jo qështje që përgjigjet për këto jep personat ose pozicionet, pozitat, kujna i drejtuar, nuk këtë pjesë nuk e di. Po, tu Hosha, po, me vakti ka blikë kravot, nuk, ka bol nështë. Nuk e di këtë pjesë, po e di që Ani ministrat, mas i the ministrat, veç po më intereson sa so e përcjellën shembullin tënë. A e përcjellë dikush tjetër shembullin tënë? Unë mendoj që mundem të qenë edhe ne ose dy prej kolegëve të mi që realisht nuk e kanë marrë pagën. Po, ti ki parë, ti ka rrugat aty na, jo? Po, jo, i kam po megjithatë deri në nivel caktuar më me shku sepse nivel caktuar normalisht që edhe ligji është për mbrojtje. Bëni muhabet. Për mbrojtjen e dhënave personale. Mirë, kur bëni muhabet në kafe, inshallah i kallëzoni njëri tjetrin të bëni me shtesë. Muhabetet e kafes, po muhabetet e kafes kur vin dash me ligjin publik smur me dal. Mirë, a i kanë marrë ata me shtesa ajo, a që ministrat, besoj që përveç që ministrit finansë o këtë rastone, janë edhe dy ministrat tjerë që si kanë marrë. Kaloj, ligji, tash, Bedri Homza, e ka rrugën matë modhe, apo? Jo se ka. Se ligji, jo se ka, se ligji e në fuqi, nën muj ditë, pak të në qështë është aktualisht, nën muj ditë masi aprovohet që mund të hënë fuqi tek pjesën e fundit vitit. Që ti i kilon njerës pa rruga, dhe me thonë s'kanë mi marë asë një pjesë e qeveris, apo kanë me jënë të i marë, vazhdojnë mi marë? Beshtë ti se merë. Jo, une nuk e marë, edhe dy kolegë tjerë, për ndryshet tje... Ata krej tjerët e marën? E marën, edhe marën aktualisht... Nalu, qështë e marën pa i ligjin fuqi? Po e marën me... aktualisht qështë e kanë, se njështë i marën pogat qështë e kanë dhe resot hymë ligjin fuqi. Moment kër të hypë ligjin fuqi, atëheri marën pogat me ligjin e ri. Mirë, hajde kalëzëm, masi jemi vishë ta tekim që temën e rrugave, sa pare i kinë gjepë që tash, o fillimi mujtë, në gjere ku letën, hajde ta shohë, sa pare i kinë gjepë? Kjo kogja pytje e papritne, po të rgojtë drejtë. Ani ta shohë ku letën? Kjo puna ku leta, që shumë ka lodhë shumë, se edhe njerës në rrugë ka njerë kur më shohen, për që kënjeri i pareve, edhe ku letën në shpe, nuk e menagjoj une, është e vërtetë. Do të të punt e financam shpe. Të spenzerë ti, ata nëzirë jo në? Në zero punë. Mirë, sa parë, hajtë që që t'i këshyrim sa parë e kina. Po s'kam, se s'kam kulet heq me veti. S'kam kulet pare. Ti s'ki kulet, që shumë njeri pareve s'ki kulet? Po njeri pare, po jam pa kulet. A do më t'i dhonda? Po mi e. Që shi pa kulet, me që a këthejsh? A ki rrugës me ndodhë diqka ti, ha, 5 euro për taksi. Po, ti këthej. Ha? Ti këthej. Po, a me kamot, mos ma bo kamotën, mas nej si konturi temat 18.5%, mas nej me midi. Jo, kamotën me kushtë të tregut. Po, thua. Po. Mirë. Hajde, me një anë njëna prej tash me u këthy të problemi i ligjit që e ki kalu. Disa njerës kimi knash, po kritikat ma të mdoja i ki prej sektorit privat. Edhe ate po e lusë regjin me na e kalëzu fotografin, ku shihët që prej vitit 2012 është rritë rroga e thjesht sektorit publik, është rritë prej 384 në 493. Rroga e sektorit privat prej 333, rroga mesatari këna fjallin në 348. Vetë e din këtë rritje, qka po i thu sektorit privat që po thojnë me këtë form jeni sjeni të nëjë një mu heqë. Je të nëjë demotivu punëtort, je të e demotivu sektorin privat. Qka po i thua të nësat? Përveç që këmë kërku barazin me sektorve, përveç që këmë kërku barazi mrena për mrena sektorit, këmë kërku që të kjetë kujdes të sektorë privat. Pëndonë si maj madhë në Kosovë është sektorë privat, borë si maj madhë
edhe kontribusi më i madh në rritjen e zhvillimin ekonomik të Kosovës është sektori privat. Jem të punu shumë edhe nga njerë të temat politike dhe temat rrëdhë budgetit janë të elon pak në nëhije temen e politika fiskale. Presja Ministri Financave ko morë vendime dhe gjithë të shkojnë favor të sektorit privat. As një nga rkes tre për sektorin privat presja Ministri Financave nuk ko. Po, veç nuk po reflektohet në rrog, nuk po reflektohet në rrog punëtorit. To janë pak dhona, do të thotë, që ka nevoj mu ajurnue, përshka se mesatorja, mesatorja në sektorin publik është tash edhe pak ma e modhe, edhe në sektorin privat. Vendimet cilat i këmorë vitin e kalum që në hymë fuqi, dikon rrëth 70 milion euro, kanë sill ma pak në bugjetin e Kosovës, ndërso kanë metë ma shumë për biznesin. Që kanë bojnë me lirimin për i tatimit të dogonës, gjitha londëve të para, që morën pjesë procesin e prodhimit, gjitha linjave të prodhimit, pjesëve rezervë, janë lejruen nga tatimi i akcizës gjitha burimet që përdoren si burime energjetike në proces prodhimit, tatimi të akcizës. Janë lejru pajisit IT-së. Oshtë aprovue në qeveri, në kuvend lezim të parë, ligji për tatim fitim të korporatave, ligji për tatim fitim të ornave individuale, ligji të vëshës ka kalue në lezim të parë në seancën e kuvendit. Dhe është reforma fiskale më modhja e ndërmorën do njëherë prej pas lufte. Ju po thuni këtë, po unë po thëmë që e keni bo vonë se tash rajoni veç moti o të ja ofru që to investitorve. Për shemë, Sërbi e ki 3 vjetë, heç nuk pagun të atëm fitim nëse e qelë një fabrike dhe i shtim 50 vjetë. Edhe tek ne 7 vite, 6 vite bortet humbja dhe nuk ka biznes fillim që fillon aktivitetin e vetë dhe mundet me realizu fitim dhe atë humbje ka drejt me bo 6 vite, minimum 6 vite fiskale. Nëse ka të atim fitim, sa ja merti biznisit por në 3 vitet e para, kalzam? Po s'munën me posë të atim fitim 3 vitet e para biznisit. Nëse një biznis të me lotë dhe ka investime, dhe qysh 3 vitet e para dhe në fitim, është diçka e jarë zakonshme. Mirë po të të vëshëja, asë një venë region nuk e ka. Të partit jemi në reforme në të vëshës që po punojmë me kaluem bledhe të vëshës më brendi. Qka në nënkupton kjo? Që biznisit do t'i rritet likuiditeti, do t'i zvogluat kostoja, nuk do t'a paguin bizniset tatimin në modrat dhe produktet cilat importojnë ande për pa i shqitur. Prandaj, është reforma ma modrat, do të shumë kujdeshëm, sepse gjithë mund të me pos kujdes me i vendos edhe kuj libra, sepse mund të indikon të tyra për budgetin e shtetit. Ama qka po i thu që ty ne janë 260.000 punëtor në sektorin privat, me rogë mesatare, edhe me qenë që e ma e madhe që shkjo, edhe me qenë 400 euro, për diri sa janë 85.000 në sektorin publik, që e kanë rogën gati mesatarja 450 euro. Qka po i thu që ty në sektorit privat që na po hekim, po punojmë shumë ma, si jemi militant partijak, po punojmë ma mirë, ma shumë na qkoqim për qëto pare, e ju këty në tjerve që e kini mush administratën, fitojnë shumë e pun pak. Qka po i thu që ty në sotë? Më shkriot për shtypja që unë pajtojnë me ato që sektorit publik me pas pogën matë mosë se sektorit privat. Pajtu, jo pajtu, tiri ki votu që ta. Kjo realiteti. Ti ki votu që të bëgjet. Po, kjo është realiteti. A, ki votu që të bëgjet, më falë. Po, ju që këmë votu. Po, e që është pajtohësh? Shiko, ligjet e administratës publike nuk i ka sponsorizu Ministria Financa. A nëse ka minister që ka shprej... Po, veç ti ki mëjtë me thonë ti asë i ministri që thu s'kena pare, ku letën, që shtë anëzera, po, ku leta e shtetit s'ka për qëta. Po, e këmë thonë, edhe po e thamë, edhe është vrejt që disa amandamente, që në aspektin politik, edhe partijak, po edhe individual, janë kogja populiste, onë më qodhe i këmë kundështu hoptas në Kuvendin e Republikës Kosovës e s'kanë kaluë. Mirë po, të sektor privat, e thash 70 milion, vetëm në vitin 2018, i kanë metë ma shumë biznesit, se sot që këshin me orë në orë kënë e shtetit. Unë e s'peni biznesi të ma thonë qëto. Vesh ministri të ma thonë qëto. Edhe unë jam i gashëm me u balavacu me biznesi dhe me u taku, sepse taku në mbozat regull të edhe më stacionet e biznesit edhe bizneset. Pyti bizneset për linjat e prodhimit, pyti bizneset për pjesë të rezervë, pyti bizneset për lëndën e parë, pyti bizneset për tatimin e akcizës në burimet e energjisë. E nëse i pës edhe thonë që kanë probleme, a je i gatshëm të me njarë me reagu edhe qësh po folësët para televizorit, me reagu edhe mi ju qelë problemet që i kanë nëse sa qështu që po thu? Po, këto janë vendime zyrtare, janë në fuqi. Nëse kanë problem në implementim edhe kanë vështërsi, unë jam i hapon që për shdo vështërsi tyne
me diskutu edhe me bisedu. Kanë pas vështërsi në fillim këtij viti, edhe pse ne kemi lut që me kohë të aplikojnë për vazhdimin e vendimeve që i përjashtojnë për lirimeve, e kumë po që është prodhu një fëtin gusht, dhe me automatizëm e kumë zgjot kohen e aty në vendimeve deri me datën 28 shkurt. Që ata të kanë mundësi që për çështje administrative, për probleme administrative, mos ballafaqohen edhe mos presin molej produktet e tyne në përkufi. Mund të qëndrojnë krejt që ka po thu, po nënën tjetër si ekonomist e din që jetu e shpenzu 66% krejt bugjetit të konsolidum të Kosovës në paga, mëditje, skema sociale, pensione, po mesin 33% për investime kapitale, pe aty në 33-ve veç të kanë dedikun projekte qeverisë kalu me gjysën jetu e pagu, pra, po bjen rezultati është ka 7% ullje në shpenzime kapitale, në investime kapitale. Atëherë kjo është, apo pajtosh me njerës që s'kam faj kur thonë që kjo është bugjet me ble poqë sociale, nuk ka bugjet zhvillimor. One, as me njerës për pajtohna, as me ty s'për pajtohna. Hajde. Se faktet shifra edhe shifrat thonë ndryshe. So nëse, për qenë për shkojnë rroga si pas shifrave tuja? So për qenë e bugjetit shkojnë rroga? Kur i the ato 66% shto edhe mollat e shërbimet, qasë e pjesë e qatë. Hajde, edhe ma shumë. Jo, qatë okay, del, plus edhe pozicion mollat e shërbimet, edhe? Dhe nëse shikojmë pjesëmarrjen e investimeve kapitale në totalen e shpenzimeve të bugjetit, Kosova ka strukturën e mirë. O, ka thëmë sa për qenë për shkojnë paga? Jo, ta shti të regoj me reovë. Ta shti të regoj, se kjo fletë mas mirë ti. Sa për qenë? Ma mirë fletë edhe ma mirë, edhe ma mirë, ma mirë diso probleme në ekonomi i spjegon, një grafikon se shumë fjallë. Kjo grafikon nëse flosëm për... 66%. Ta shumë besë që ka mundë si kjo mu fokusue. Nëse flosëm për bilancin bankar, parën fund vitit, edhe pse kemi rritë bugjetin gjitha kategorit ekonomike, edhe në paga me ditje, edhe në molla shërbime, edhe subvencionat transfere, edhe në bitë gjitha kapitale, prapë se prapë paroja gaqë me ushtë rrit. E kemi morë gjendjen në fund të vitit 2016, gjendja e bilancit bankor ka qenë 271 milion, në fund të vitit 2018 është 389 milion. Do thot e kemi rrit likuiditetin e shtetit. Kur s'po thosh se ke rrit, po prapë po thon unë për investime kapitale jetu dosh me him borx. Jetu him borx për investime kapitale e 1 miliard e 400 milion jetu i shpenzu në paga, mëditje, skema sociale. Edhe për investimet kapitale kjo tregon më së miri te që grafikoni. Që dhona zyrtare. Edhe unë i kom zyrtare. Po, zyrtare, po nëse kem zyrtare, edhe kem njëta, unë po tham kështu. Që 2016-ën, po thot, investimet kapitale kanë qenë 444 milion. Tash? 2018-ën, për hertë por, mas një 6 vjetëve, se veç në 2012-ën, kur kum qenë edhe të herë ministre e financave, ka qenë investimet kapitali janë 533 milion. Sa borgë janë për që atëne? 533 milion. Sa përket borgët publik, edhe këto të asëqaroj, prapë me grafikon, prapë me dhona zyrtore, se ma mirë spjegon grafikoni se so shumë fjallë. Sa prej që atëne investimet kapitali finansohen me borgë? Ta është të regoj, pjesa me modhe janë investime prej bugjetit në 530 milion, edhe dolim të bugjetit 2019, se aty pritet me u spjegue, edhe spjegoj edhe pjesë, pa asni shqecim heq. Do me thonë, ti ma bunë një krasim me 2016-ën, po më po të thomë krasim... Edhe me 2017-ën, me 2018-ën... Me 2018-ën ki ullje 7%. Me cënë, qka ka? Ki ullje në investi shpenzime me kapitale. Jo, mos, kush ka thonë, ashtu ka thonë keq. Investimet kapitale në 2019-ën janë mbi 770 milion. Ndërso ekzekutimi i shpenzimeve kapitale janë 533 milion. Tash nëse him strukturen e shpenzimeve kapitalet bugjetit vitit 2019 dhe që një pies e modhe ty në financohet për bugjetit regullt, një pies financohet nga mjetet e AKP-s dhe një pies tjetër financohet nga klauzolja investimeve për mes kredive. Dhe më thonë, kjo është struktura, po investimet kapitale kanë pos rritje. A jemi na sigur që paret e AKP-s mund është me i përdorë për qësi investime? Bibozen e legislacionit, paret e AKP-s
mund t'i përdor ato që kanë të lira, si pas legislacion fuqi, vinë buxhetin e Kosovës dhe të përdoren ekskluzivisht për investime kapitale. Hajde pak po flasim për investime kapitale, sepse këtu problemin që e ki, edhe pse po duken pare të mdoja, në fund që ka po mon men që ky publik prej vitit fundit ku ti po thu kena vjel ma shumë pare, e vërtet, do me thonë që njerës po paguin ma shumë, bizneset po fitojnë ma shumë, po paguin taksa ma shumë, fund, problemi është që na po pajtohëm me a pagu një bërç 53 milion shbetër enkës e po do këtu se pe falim parën e shtetit shumë letë, s'po luftojmë për me majtë. Kallëzëm, që kjo ideja e bo krype asfalt po vazhdojnë edhe këtë qeveri 2020, më kujtohet prej që ja ki nisi zëvëns minister, pak që shtu i kena pas pun, kena maru rrugë, sëd a pet rrugë, 52 milion shën aje pajtu me borgjin e 53 milion shën të Bethelenkës. Aje pajtu a jo, spigoja njerëzve që ta qysh po munësh të qysh s'po di qysh me thonë me flejt natën, si minister kur e din që në qëtë qeveri je dasht me ja pagu 53 milion. Jo, e para kjo bosh nuk është pagu ende, e dyta flejt shumë rahat për ta në punë që i këmë bo, se këmë bo maksimalisht në dershëm dhe maksimalisht som ka leju kapacitetet e mija profesionalisht. E këmë thonë një rast tjetër, po e ripërsëris, koftë hongër pitja të psia është mbetë. Dhe kjo në nënkuptonë. E kush e ka hongër pitën? Problemi i Bechtel, problemi për projektin e autostrades është produkt i prodhuar dhe problem i prodhuar nga qeveria paraproke. A jemi do është më shty për 53 milion? A e në shty që është duhet? Vesh më lejot të asëqarej. Është ditë që kontrata është 3 vjetë dhe është ditë që mërëna 3 vjetë ose do të me posë marveshje 3 për ndryshimin që sasoj kontrate ose është deshtë me financu qatë kontrat. Asë ka ndodhë marveshje e re, asë ka ndodhë financimi adekvat. Ministria e infrastrukturës, nuk jam këto për me ikë përgjësis, Ministria e financave, nuk ndër të rrugë, nuk është zbatu se kontratës, është Ministria e Infrastrukturës ajo e cila e zbaton kontratën. Ministria e Infrastrukturës me polin kontraktuse kanë arrit në një marveshje cilën unë nuk kam as autorizim, as kompetencë, as nuk i di detalet që mbi bazën e situatës të prodhume, mbi bazën e kontratës, se kontratën e ka Ministria e Infrastrukturës, duhet me u pagu një punë shtesë që unë nuk jam aj që thamë janë shumë ose janë pak. Pëse si e ti me negocu edhe me i po kontratën e me kësira duhet? Pësë mëj me negocu në kontratat e Komunës Prishtines, atë Ministrisë të Infrastrukturës, atë një organizatët të tërë bugjetuarë. Nuk është përgjësia nga. Pa, më nëshme kësira e meritën që atë bërgjë, Bechtel. E ka lypë 53, ka morë 53. Thu se s'kena në të konë, Ministrisë Finansa që thotë ka dole. Ka kësira ata që janë përgjecë me legjë edhe për çka paguhen. Ministria e Infrastrukturës, po, ka qenë një moment që për këtë legjë jeni dashtë me nënshkru tre ministra, une e di që ti qa dit nuk e dollë edhe nuk e nënshkru. A është e vërtet që për që të bërës ki nënshkru? Jo, une nuk marë pjesë në asë një komitet në dërministrur. Një zëvëns ministrë jo e ka nënshkru. A e ka nënshkru një zëvëns ministrë i finansave që të bërës? Dikush për ministrisë tonë e ka nënshkru? Une nuk marë pjesë në asë një komitet në dërministrur. Pse? Pse ka zëvëns ministra edhe ata do të me punu, është kërku që mjë delegu punë, onë ju këmë delegu punë, Ministri Financave ka jërë zakonisht punë sot dushë. So zëvëns ministra kote? Kotër. Kotër? Kotër. E kotër? Kotër, po. A për një mea, ka punë për të qëta? Në Ministri Financave ka. A po të kryna i se? Po që unë pajtohëna me numërin e zëvëns ministra. Baloj, mos ishe pajtu si bur që shje që se ki marë rogën e dashë me thonë spidu 4. Muj me bo punën për 4. Po jo mërë nuk është ministri. A ti mujt me thonë? Jo, ministri nuk është ai që i vendosë zëvëns ministra. Si mësështë zëvëndës ministra. Për që ato i thonë, falim deri së kom nevoj për zëvëndës. Se cilin e emron kryministri dhe cili bodë në bibozën një marveshje politike. S'po i du në ministrin ta me po du me qenë shambu, falim i nërës. Nga njëherë, kësha pos dëshirë me konë qatë që i fuqishëm s'po thuet. Për ministrin tone, për qatë shpin tone. Asë një zëvëns minister, asë se këmë kërku, asë se këmë refuzur. Ja u këna lezu raporte që të në zëvëns ministrave, ja u këna lezu i e këra në pos. Bolë zër e kam pos me arsytu punën e vetë, rogën e vetë. Bolë zër e kam pos. Ja, shikon, ministrit financave, ta shtë
është niveli më i madh i punës. Mirë po, nuk është kjo që unë po duam arsytuar numrin e madh zanës ministra. Unë kur kam qenë zanës ministër, jam ka vesh një. Një dhe? Unë kur jam bo ministër, fillim e kom pas një, më avoni kom pas dë. Ani, a po pajtosh me mund që qaj gati jemi qëtu që punë po t'jom bo ma keq, pi që athjeshtë se tash kena nevoj për kotër. Ja, ja, shikoj, nuk jem bo punë ma keq, por në segmentet saktume, ka përmisimit tjerë zakonshme, one nuk jam e minimizu as një defekt. Mi, por nëse shikojmë buxhetin e Kosovës, prej vitit 2008, dhe morëm funin e vitit 2018, e shohëm thuj se që kemi dyfishim të bugjetit. Mirë, veç po du që të me marë, kardaj, për 10 vjetë, fakti që ti i ki ikë në shkrimit, veç ta përfundojmë, në shkrimit, fakti që ti ke refuzu me qenë prezent në shkrimit 53 milionshit, a është dëshmi që ti nuk pajtor që kjo është një problem që mundet me dollë problem ligjor në tarëmën, ata që e kam pranu me pagu që to, diku një prokuror kësh mujtë nështë ta me njekë penalisht që e ka nënshkru qëtë legje, e që kanë me njekë që ato qatë zëvës ministrin, e s'kanë nevoj me të njekë. Ja, ja. Sepse ministrat e linjës tjerë ka nënshkru që ato. E ambientit e ka nënshkru, e ka nënshkrimin. One e kam të delegum me autorizim tu bazu në legislacionin aktual në fuqi, pjesëmarrjen në komitete. Nuk ka të baj me një rast veçantë. Dhe, këto fonde, për cilat na po flasëm, këto janë pjesë e ligjit buxhetit i cili është aprovu nga Kuvendi i Republikës së Kosovës në vitin aktual. Borxhi i Behtelit nuk ka aprovu. Po, gjitha fondet, dëgjom, se për publik më atë i përpër shpjegoj, gjitha fondet që paguhen janë të aprovume në ligjin e buxhetit. E vërtet, problemi jonë është që publikut pidokët që kompanit private për zhvosin apo zhvosin në falë shtetin tonë, si në momentin kur për shembul i kërkoj ke PTK-s dhe volt i kërkojshin borgjë në fund dhe falen, as mujtët me negocu që shtu diqka? Me abo dhe me Behtelin që shu abo dhe volt? Ta kanë negocu dhe në thashë. Për çdo gjë. Apo thu që e kanë ulë, ka lyp 100 për shembull, Betelli i kanë 53. Jo, nuk jam unë këtu me thonë 100 ose 50. Unë shuma po tham që duhet me qenë rezultat i kontratës. A është 53, a 43, a 63, e përcakton kontrata dhe normalisht se cili prej neve. Të më përfshi dhe mund, kemi detyrime në raport me ligjin edhe regulorët edhe kjo është mase qartë. Hajde që po shkojmë, ajo është kontrat e nështa e vonu me PLDK-s, edhe pse që ajo pitja që po thue ka hangër, une po supozoj që... Jo, qeverisë kalume nuk thashe LDK-s. Po qeverisë kalume, Lutfi Zharku ka qenë minister, po është gatu në kohën e Hashim Thaçit, po du më thonë nuk është që bashkë, aje ka nënshkru që të kontratën, fillim e ka nënshkru kontratën, e ka vazhdu Lutfi Zharku, du më thonë së që bashkë s'keni dorë në nënshkrimi që asaj kontratën, po une po du me folë për tarëmën. Kena mësu, a kena bonaj, a kena mësu një shka. Jeta, nuk jam në këto me gjithë fajtorë, unë jam këto me sharu situatën. Kontrata u lidhë... Po përfundojnë me pare të shtetit kur së të gjinën fajtor, e po du të mu pagu tokë, pri taksa paguzve. Nuk shë thonë, kur dhe që është fajtor, a i letjet fajtor. Ani, po kërkur kur së pëgjinët? Kur së pëgjinët? Po më falë, pse për paguim në paret për se cilin sektor? Edhe ma vonë është ta do të flasëm. Në përrisëm fondet për sektorin e drejtsis, në përrisëm fondet për sektorin e arsimit, në përrisëm fondet për sektorin e shëndetsis, bujtsis ato, cilo vlera për para? Po, unë publikisht po e thamë, edhe publikisht po kërkoj, vlerën për para. Nuk mund është ti mi rritë pagat, sektorin publik, nuk mund është ti mi rritë fondet për shëndetësi, nuk mund është mi rritë fondet për arsim, nuk mund është mi rritë grantët për bujtësi, ku a vlera për para? Nuk mund është ti njëtën ku me investu edhe mos me pritë rezultate. Unë i kuptoj që disa rezultate në disa sektor nuk prodhonë mëna ditës. Po me gjithat, është, mase do mëzdojshme që të pysëm për vlerën për paro. Arsyja e di, arsyja pëse, po pajtura me ty qëtu, po arsyja pëse une po i diskutoj rrugët me ty, është pëse po shë që venet e meqme, jënë të maru rrugë me pare të bëjes. Mu po më pengën që na nuk kena qeveri, që është të dosht me maru rrugë edhe që si projekte infrastrukture me pare të bëjes. Edhe kryot për shtypja, me njerë po të thomë, për shtypja që për kryot është se zdëni me ndërtu me pare të bëjes, e aty duhet mi prokuru bëjeja dhe së mundet mu vjetë. Po ndërtuot me pare të shtetit se shtetit me në vjetë. Ta shtjepit diso argumente tjera. Kanë rruë dhe mënyra financimit.
Tash kur po ndron mënyra financime, disa po thonë, po falë se këto po financohen me kredi, me këto. Cila rrugë autostradë po bëhet me pare të bëjës? Vështë thamë. Cila? Tash sharej. Hekurudha, segmenti Fush Kosovë, apo Eles Han Fush Kosovë, që më besoj që këtë vit do startohen, është financim i kombinum, i kredive prej Bankës Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim dhe Bankës Investive Evropiane dhe Grant. Fondet bëjës. Po, a dhe pse? 50%. E kuruda s'lyp shprënsim fort. Më falë që po të thëmë, këtë këto vene që lypim shprënsim, që dojnë me ja trasu rrugën ka dojnë, i ki prej, unë po të thëmë cili autostrot, cili asfalt o të ndërtu prej poreve të bëjës. Dukuri negative, asë një shmongje nga ligji, asë një keqëpërdorim, asë një centit paros publike, onë nuk kërkoj që dikush të amnistuot për i përgjëtsis. Kundër të ne kërkoj. Jo, veç, pëse s'pe ndërtojmë autostradën e re, duga gjinit, po dojmë ndërtu një autostradë të re. Po, andë s'ka fillu. Po, veç, me pare të shtetit prapë. Jo, nuk dijet forma financimit të ande. Por, që po të mërë të shembol, ta përmena një projekt madhë që është Hekurudha, po ta përmena një tjetërën që është i madhë. Rruga Prishtin Pej, segmenti Kiev Zahaq, ko financim të kombinuar për mes IBRD-s, Bankës Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim, Bankës Investive Evropiane dhe pore bugjetit Kosovës. Mi përmene, dy projekte të cilat jënë marë kredit, halos ja ka njësë muhar gjumëre? Së të vazhdu, së të implementu projekte? E qëllën i tim që kam kogja për qefë. Hajde. E kuptoj situatën kur projekte të prisim për pare. Ska financim, ka nevoja, mundësit nuk janë. Po kur spajtona, edhe kur se mirë kuptoj situatën, kur paret presin për realizimin e projekteve. Po, ka ndodhë në Kosovë. Po, është ndodhë në Kosovë. Po, unë po besoj që po kryot një përvoj, sepse është humë ko, e pa nevojshme, e pa arsyshme. Gjitha projektet me financim, të këty në institucionë financiare ndërkombëtare, janë marrëveshje të ratifikuar në kuvendin e Kosovës me 2/3 të votave. Dhe që tregojmë, vete për mene e Hekurudhën, për 2016 është marrë kredia, ku o sot a i prej? Dhe tash të rëgë, a i po fillon. Qëta është po fillon? 2018. Në 19, në 3 vjetë mas po fillon, a kredia o morë 2016. Dhe që mos të kriot për shtypja që unë për pranoj këtë gjenjë. Besë që më për cilë me vëmendje që hitë su pajtova. Tash, po mirë që po fillon. Zëni Honda, unë nuk po të njështë të folë në mledhe qeverisë të vetë pse që 3 vjetë jemi të pagu kamatë për qëtë kredi e nuk ka njësë projekti. A duhet me qitë me punë e më rata njështë që në tukë nga gjurë qëtë projekt? E këmë thonë edhe në institucione zyrtare, e këmë thonë edhe në paracitje publike, po e thamë edhe të ju. Nuk e mirë kuptoj situatën, nuk pajtohëna me situatën kur pore presin kur paret presin për realizimin e projekti. Dhe projekte tjera të financura. Ko nevoj që të ngritet kapacitet inisive implementuse dhe në këtë drejtim është të shku, se është mendu edhe është hub ko që këto projekte kanë mundësi me u prokurue në bibazën e legislacionit aktual, lokal. Jo, jo, këto janë projekte me financim dërkomtar që duhet të kryen procedurat e prokurimit, leta trona, këto që janë, si pas standardeve të këtyne institucionit. Qka ndodhë, më faqë që përdojnë, veç pëse pëndrohen qeverit, këta implementus projekteve po mesin pa bo kur gjo. Ska kush me këqyr, ska adi që thojnë mos ason shpemit po ladrojnë, kalëzëm ti mu, qka ndodh prap me qëtë projekte zene hipotetike, projekte Hekurudhës është marrë që 3 vjetë kredia, si a ka njës që 3 vjetë, që zene që ndrohet qeveria apo bjen qeveria? A stagnojnë këta? Jo. Aja njësë vëshme pikofe? Jo, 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 nuk mune me pikofe, projekte vazhdojnë, kontrata është lidhë edhe du të me u finalizu punimet. Kontinuitet institucionëve vazhdojnë. Auditori general i ka identifiku 11 kredi që ka njësë, që jënë dhonë kredi e s'ka njësë projekti, nuk është implementu. Po që unë po të thamë... Që 5 vjetë? Paj po, zdi që latiki po po të thamë njëm nga një memon, apo të me të thonë? E ki projektin e Hekurudhave, e ki projektin e rrugës Prishtin Pej, e ki projektin e rrugës për Mitrovic. Kreti kanë paret, a e nga të thonë? Po po... Kreti janë paret? Po mërqysh jo, janë marveshje të ratifikume në kuvendin e Kosovës. Nuk janë projekte që du të me prit dhe i të kalojnë procedurat e ratifikimit për me fillu. As në ato me ardhme në adhon paret, as s'kena nevoj për të punojnë? I kena paret. Edhe, pëse më rështë të punojmë, pëse si jemi të punu, ka zëm spjegoma asë të pëse si jemi të punuje edhe për këtë arsye. Na jemi të punuje shumë ma shumë se qeveria para proke. E tha me përgjësi shifrat, faktet, flosë. Nuk po tham që jemi perfekt, nuk po tham që s'kemi bogabime, nuk po tham që s'jemi të bogabime. Mirë po,
merre... Ama që tu projekte janë prapë të stagnu, unës po thëmë... Jo, së janë të stagnu. Janë të stagnu. Jo, së janë të stagnu. Prishtim 5 sështu marru rruga. Unë po shpresoj që këtë vetë do të fillë. A, të kujtohet më reqësot. Ka fillu e se, unë ma shumë të jenë dhijat, unë që do të ditu taj. Do është më kry mëte? Po, është desh më kry para 5 vjetë. A ka më kry... Ku e kumë lonë? Si vjetë? Ku e kumë lonë? Apo duket që ka më kry si vjetë? Ku e kumë lonë në mandatin e parë që aty më këtu e kumë gjithë? Katastrofë. Dhe... Katastrofë. Tash, një segment ka fillu me u punu, segmente tjera jenë kontraktu, dhe unë presë që në raport, në afatin kontraktual... Qëka është kjo afat kontraktual? Që mërëna 3 vjetë, dhe të thamë to, mërëna 3 vjetë, 2 vjetë... 2020, dhe në mitrëvizë më krya? Nuk e di saktë kozgjatin e kontrate, se s'jam une aj që i këmbu këtu kontrata, po ato janë të zhvillu punime dhe në presë që na fatë me u krye edhe me u lidhë kjo segment kja arteri shumë e rëndësishme për Kosovën. Mi po, në dishka të thamë jeta, kur kemë edhe të bugjeti, pak vene, shumë pak vene, në Balkan asë një, vendet të Balkanit asë një, nuk e kanë strukturën aktualit bugjetit Kosovës. Pjesmore e investimeve kapitalin në Kosovë, që është në bi 33%, është i vetëmi... Shumë rol ministra e kryeministra Rajan i kanë rrugat që i kena na. E veç aja është është. Shumë rol në Balkan i kanë rrugat që i kena na. Veç edhe në diçka, ligjiri përvendos një regull. Ligjiri, në ligjiri nëse keni vrejt, jenë ullë pagat që kanë pas koeficientat të lartë, dhe jenë rritë pagat që kanë pas koeficientat të lartë. Kisha dosht me lëviz prej kësaj teme, ta shohim që ka thonë Bedri Omza në ledhen e qeveris lidhën me projektin matë madhë që momentalisht po është ty në kjo qeveri. Po du, në pjesën tjetër e mision, me folë për projektin e Kosovës re, sepse Bedri Omza e ka ngrit një që kisha me definu si breng lidhën me këtë projekt e ta diskutojnë. Ta ndigjoj. Jemi lumëtën për progresin, mirë po të pos rëndësin për bazë rëndësinë e projektit dhe të pas për bazë kompleksitetin e ligjit Kosovës sa i përket borxhit publik, ne si Ministri e Financave, prej Ministrisë Linjes, këtë rast prej Ministrisë Zhvillimit Ekonomik, prej Ministrisë Implementuese dhe gjitha aktorëve tjerë, presim që me kohë na u prezentohet se cili do të jetë niveli i garancioneve që ne si shtetë jemi detyruar me i dhonë, cili do tjetë tipi garancionë dhe qëfar garancionësh, cila do tjetë kozgjatja e këtyne garancionëve, e implikon edhe këtë pjesën tjetër sa i përket ndime shtetënore, dhe besoj që gjitha këtërt cilët janë përfshim këtë projekt do të kenë konsiderat edhe qmimin e financimit dhe qysh do të mbulohet kë qmimi e financimit. Për ndryshe, ligjion për borqin publik, garancionin shtetënore i trajton si borq, dhe çdo borq publik i jashtëm kërkon ratifikimin kuvendin e Kosovës, që nënkupton 2/3 e votën kuvendin e Kosovës. Me qëllim që ne mos dëvonohemi, unë pres që ne si Ministri i Financave të kemi gjitha këto sakt në kohë dhe të kemi mundësi me ndërmarrë veprimet e nevojshme përputhje me dinamiken e zhvillimit të projektit. Faleminderit shumë. Zotë Homza, kjo analizë jotja që edhe aty, e bom që mos me pas nevoj me përsëriti vetë vetën, po në basë kësaj që ndigjova, unë e vesh po du me konfirmu, a ke pati najherë studim financiar të fizibilitetit të projektit Kosova e Re? Para se me kalun këtë pjesë, zonja Gjarrëm lejo që ta epi mendimin temë saj përket energjis. Edhe nuk është një qeshtje që unë e shikojmë një është segmentume. E shikojmë pak ma gjanë, ma shumë dimenzionale dhe komplekse. Është fakt që Kosova ka munges të energjis. Është fakt që një prej pengesa më të mëdha për bizneset është furnizimi me energji elektrike. Ka nevoj, ka treg për këtë produkt. Është fakt gjithashtu që kapacitetet ekzistuese, jo që janë vjetrume, po janë të stër vjetrume. Nëse kësha me folë vetë si ambientalist,
Dhe kisha me thonë që... Folëm si financier, jo, a kosë po të dimë si minister, fizibiliteti financiar Po flasë si ministri financiar. Folëm si njeri që ki me pagur rrymën. Po flasë si... Mas 10 vjetëve po flas, këndërtuhet që Po flasë si ministri financiar. Kapacitetet egzistuese, sidomos Kosova, është ndoci maj mal i ambientit në Kosovë. Dhe unë nuk besoj që ndodhë mbyllja e kapaciteteve ekzistuese pa ndërtimin e kapaciteteve të reja. Jam shumë i lumtur që para disa dite e kemi votue një projekt mbi bazën e ligjit për investime strategjike që lidhet me energjinë e ripërtretshme. Është një projekt që është në regionin e Mitrovicës. A ke qenë ti qeveria atëherë kur thoshin s'ka kapacitet, Kosova s'ka potencial për energji? Jo, Kosova ka... Atë kujtohet, a vesh mu po më kujtohet? Jo, këto i ka këto burime. Kosova ka burime edhe të ripërtretshme, edhe burime mbi bazën e thëngjillit. Tash, nuk besojnë ato, që edhe për një periudhë, disa dekada, Kosova ka me orë në gjendje, që tërsisht me imbulue nevojat për energji elektrike veç për energjis të ripërtreshme. Burimet hidrokemit ku të limitume, burimet e jeres janë të studiu, janë të studiu, burimet, për pjesëmarjen e energjisë të vetinatume. Edhe janë projekte shumë të mira, besom që shumë të mira. O, mu po me intereson si financiar, a ki po... Tash po dalë atje. Studim fizibiliteti financiar. Tash po dalë atje, që është aprovue një projekt që ka mu zhvillu edhe është investim privat në energjinë e ripërtreshme që është me erë, është projekte gjithashtu në energjinë solare. A ka studim fizibiliteti? Studime solare. Kosova e re. Kosova e re, që është s'ka? Hani, ka studim fizibiliteti. Bravo. Kalzoma në qa studim fizibiliteti. Kush ka me pagu shpronësimin edhe zhvendosjen? Kush ka me pagu ujen, që kam ju nevojit uj me kualitet në altë? Kush ka me pagu që to kosta? Këto janë gjitha pjesë me kontrat, edhe besoj që në një nga misionet tua tashme ki me thirë Ministrin e Zhvillimit Ekonomik se fletë ma me kompetencë edhe ma me detale për këtë punë, po unë jam... Mu ka aspekti financiar, a e këtë unë jam përkraje të ndërtimit të kapaciteteve të reja prodhuse në Kosovën ti e re. Ti jeri bankave, ty po të pështë. Ju e dini që financiar. Edhe qaj minister e ka para po, edhe krej qeveria ka para po që banka, aspektin... banka botnore ka me përkra. Banka botnore u tërhoq. Që ka pëta mërmenja? Ja, edhe të, a munë është me i kalzu publikut se u tërhoq banka botnore? Po, që është maj. Edhe të banka botnore të regoj. Hale. 12 vjetë, mas po këti 12 vjetë, kapacitetet ndryshme e kumë dëgju edhe këtë tregimin me bankën botnore. 2000 megawatt, 1100 megawatt, 500 megawatt, studimet opcionale, kylloj garancioni, o zhvillu projekti në përputhje edhe në harmoni me kërkesat e bankës botnore, në hargju kogja shumë parë edhe pe bankës botnore, edhe pe studimet të tynë, edhe në fund, kanë ardhë, se edhe kanë trua politika, të ashtë kemi sinqert. Banka Evropiane për ndërtim dhe zhvillim, deri para doko i ka përkra edhe projektet mbi bazën e thëngjilit. Edhe banka botnore, edhe kanë ndru politika, njerë në kanë vënue me pengesa prej matë ndryshmeve, tu bo kërkesa, tu i dizajnue, tu bo veprime, dhe në fund, normalisht, ndoshta kanë ardhë edhe mrena institucioneve tyne, që nuk financojnë ma, edhe nuk morën pjesë ma në projektet që kanë për bazë thëngjilin. Qa përta mërmenja pse? Ata kanë thonë paktën ashtu që kanë deklarue, kanë thonë se na nuk financojme dhe nuk morën pjesë ma në projekte që kanë për bazë të njile. Sepse ka burime tjera, sepse është i damshëm për shëndetin e publikut, sepse kini me pagu qytetarë që financojnë kanë me pagu ndryshe me shëndet, kosto shëndetsore ka me qene qyvirë. Mirë, une kam mendimin shto, që nëse kapacitetet egzistuse, në rohen me kapacitetet të reja, po që bre si na dhe si Kosovë po dëshme i bledë dhe pa i se jashtë andorë, si gjimë, po ti i ki kapacitetet vesh në ven i ki që janë shumë dëstë më dhej. Po... Ani dhe më shële një, zavënsoje krejt me alternative. Një leqel, një termocentral zavënsoje veç me alternative. Jo një 100%. 30% bëne prodhimin nga alternative. Jo, është mirë me bo... 30%. Jo, unë e kësha bo 50%. Po ti bëne veç 30% një armë. Jo, bre, veç Kosovë në o zavënsoje. Qa drejtim është të shku. Kosovë në o, po tash po të thamë. Jo, si jeni të shku qa drejtim. Jeni të shku të zavënsu një termocentral qymyrit me një qymyrit. A këto nëse bohën alternativet mirë, por një qymyr me qymyr jetu zavënsu, si jetu zavënsu qymyr me alternativet. A shërëm njërë kështu.
Kosova ka në kohën e pikut, dikon 50% mungesë edhe deficit në prodhim në raport me konsum të energjisë elektrike. Kur është ky piku, spjegoj a shikuesve? Shikuesve është në kohën e dimrit, po gjatë dimrit, që mundë me shkuat deri në 1400 MW. Për ngrohje në shtëpia kryesisht shkon, jo për industri, se është si konsum po flas. Pro, po flas si konsum. A mos të investoj në izolim në projektet e izolimit këtë Kosovën që me ulë çmimin e një prej arsyeve tjera. Rrymës. Deficiti i madh tregtor. Vjen edhe si rezultat importit e energjisë elektrike. Si s'peshte ngrojen qëndrore në krejtë Kosovën me një projekt që ka që të madhë, mi pas dhonë pare që i keni shti Kosovë kume, mora, për një ngrojen qëndrore? Kume mora atë ngroje? Ngroje qëndrore? Kume mora? Kume mora burimin? Po kume mora burimin? Po për Prishtinë, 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 po Mi po nuk ka kapacitete që me ngro krejt Kosovën edhe teknikisht nuk është. Po, pse s'po duhet hin ato detaj. Po, çymyr në kryeqytetin e vitit 2019 janë tu nxe me çymyr njerëz të shpe. Kosova ka nevojë për furnizim të energjisë elektrike. Kosova ka nevojë për përmirësim të ambientit, mburime të ripërtëshme, po edhe zaventësimin e kapaciteteve ekzistuese. Kosova ka nevojë për përmirësim të deficitit tregtor, të financimit. Pyetjet e mia kanë qenë pyetje drejta. Hajde kallëzëm tash. Për shkak se nuk është çështje e thjeshtë edhe ti më thon na i kryetëm këto punë tjera dhe tash po na nëviten garancionet. Po na nëviten garancionet. Po mos vjen situata që presioni i kohës me sjellën një situatë që pa hi tash krejt detalet edhe është mendimi tëm për projektin. Detalet që më thon po deshka dhe kjo edhe kjo. Unë po të kërkoj. Që për me ditë cilë është nivelli garancioneve, a kemi mbulu me garancione 300 milion, 250, 600 cila është shuma. Sepse të nëzën hapsirën e borqit publik. Kësë gjatja e këtyne garancioneve, a është 5 vjetë, a është 10, cila është. Tjetra, me qëfar qmimi kime huazu në treg edhe ku kime huazu. Edhe qaj qmim, do me po që me qenë maksimalisht sa ma jolt, me normat interesit sa ma të vogla, pytje shumë të mira, sa ma të vogla, pytje shumë të mira, a ki përgjigje në këto pytje? Ende nuk është tartë të kjo pjesë, ende nuk është tartë të kjo pjesë, onë presë që Ministria Linjës, dikun ka qërëshori, pak të mi bazër në informata që ata mi kanë dhonë, dikun ka qërëshori me ardhë me kërkesa matë sakta për këtë pjesën e konstrukcionit financiar. A mundet me qenë e vërtet që tash që tërhek banka bëndnore, mund me qenë kredima të nalta, nuk mund me gjithë kredime norma ma të ullëta, që shka qenë banka bëndnore, a në nënkuptën që ka mëna kushtu krejt ma shtrajt projekti? Ja, këto më varet edhe prej kushteve të tregut. Shiga, se në treg, në moment sa këtu normat e interesit janë ma të larta, në moment sa këtu në përshka këtë levizet në treg, mund me qenë ma të ullëta. Mi po është normalisht, në moment kur është risku ma i lartë, normat e interesit shkojnë ma naltë. Po nëse jepen garancione shtetërore për pjesë të caktume, atëherë risku nuk ekziston sepse shteti ka garantu për një pjesë të investimit. Pyetjen e fundit që du me bo për çfarë temë, ka të bëjë pikërisht me financa, edhe me aspektin financiar. A e dini ju sa ka me qenë kostja si ministër i financave, a dush me menu për koston e penaltive që do të vinë për të kalimin e emetimit gazrave me efekt serë, kur Kosova do të obligohet me respektu kriteret të BE-së edhe marrëveshjes Parisit, veç mi aspjegu publikut, si pas regulativës bashkimit evropian. Se cili shtet e ka një normë strikte, sa guxon me liru gazna. Me bo me kalu normën, shteti duhet me pagu penalti shumë të nalta e trepta. Kjo e qëtë pikë pytje se në fund aja ka vlejt me marru këtë nërmë central, nëse kërkush se ka marrë parasysh këtë penalti. Aja ka mune gabim, nështë analiza aja më është gabim, qa po thu, a duhet me menu për penalti? Ja, duhet me mendu, e gjithsesi duhet me mendu, edhe unë jam i dhëtarja sojna që do thotë Kosova duhet të shfrytëzojnë maksimalisht burimet e ripërtëshme, atë so ka resurse, mi po këto resurse për mu janë të pamjaftueshme me adresu çështjen kryesore në ekonominë e Kosovës. Mirë, veç a jeni të gatshëm me pagu penaltin? Jo, unë nuk besoj që do të vim atje. Penaltit, jo, aktualisht qyshina kemi pagu penaltit më dha. Aktualisht qyshina me Kosovën A edhe nivelin e Kosovës B, se është një projekt bashkë me BE-n që me u rregullue edhe filterat e Kosovës B. Është një projekt, është një projekt, jo, është një projekt bukur i kushtueshëm, edhe ne si vend kemi dhënë zotim që ne jemi të gatshëm që të him këtë projekt normalisht bashkë me investimin e BE-s që ta permisojmë
Kosovën B dhe normalisht ndërtojmë kapacitetet si pas standardeve dhe pastaj të trajtojmë edhe çështjen e Kosovës A. Mirë po, edhe me Bankën Botnore këmë bisedu. Unë tash këmë po që kanë fillue me u paracitë situata për parkingjet e taksive fluturus. Nëse vje koha që transporti po zhvilloj ka me taksi fluturus, atëhere vjen pytja logike pse i pas kanë bëtë gjitha shtetet gjithë këtu autostrada. Unë po e thamë që ne asnjë resurs të burimeve, të energjisë të ripërtëshme nuk ban pa e shfrytzu. Mi po deri vjen që e ko, nuk është ko që bëhet nana 2 vjetë, 5 vjetë, 10 vjetë. Dhe nëse na vazhdojmë me pas mungesë të energjisë elektrike, nëse na vazhdojmë me umvarë për importit, shumë parametra ekonomik nuk kena mundësimi. Nëse na s'kena ngroja që ndrore në shpe, du të mundëze me rrymë. Nisi apisane dhe dvogla, vlo. Nisi apisane dhe dvogla që i ka bu shtetit normali i bëjmë para se mi bu taksit të rruz, veç bjere gypin dirin shpijat njerëzve. Po, une pres, po nuk bot kjo bre, nuk bot për një dëshira është nevoja. O, 20 vjetë jena të fuqë. Po, ko për progres? Në shumë fusha. Progresin më i vogël, që është... Për mirësimi rjetë ngrojë s'ko, një zëllin të shpijave s'ko. Jo, vëlla. Po mërë ko kredi e kopjot. Ndërtimet e reja jënë maru, kryesisht pa me izolim katastrofal. Pikërisht në kohën që ti ke qenë. Po ti thamë zona zyrtare. Ka marveshje mes Bankës Evropiane për ndërtim dhe zhvillim dhe Banka Komerciale bashk për energjin e gjelbërt, bashk për izolimin e ndërtesave dhe janë të zhvillu. Shumë ka dole. Janë të zhvillu mirë. Ndërtesa janë të bostash. Unë menoj që edhe Nina mirë që kom qenë pjesë e projektit të kogenerimit edhe atëherë dhe tash, edhe kom siguru fonde atëherë për me undërtu. Mirë. Edhe po shpi projekte matë mirë. A muj me shkuvesh të pjyti tjera, pa e kërë këto, po duvesh me ma një farë përshtimit tënë problemi që e komune me njerë që përna përfaqsojnë kur negocojnë me kompani të mdoja si Kontur Global, si Betel Enka, është që në fund që shë e ki pas projekt menagerin e Kosovës Re, ka përfundu njeri që është dashtë me shtu interesin tem qytetarit me marë dilin matë mirë, ka përfundu të punu për konturin. Sët, ishë menageri projektit, i PDK-s Liridon Marvrisi që asaj kohë, ka përfundu të rëkrytu për i konturit. Do me thonë, a i ka punu nështa të e buqë atë kontrat ma shumë për interesat konturit se për me him pun. Ako me po Bedri Hamzën të rëkrytu për i qëtën e kompanijave, kur së minister të rëkrytu për i kompanijave me cilat ka bu dila gjatë kohë qeveris? A ka me ndodhë së në Bedri? Jo, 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 së ndodhë kjo. Së ndodhë, mas në shmim, së ndodhë. Jo mërë bash me për bukë vdesune, disove prime nuk i bajtë. Nuk i bajtë. Nuk jënë të më thonë, nuk jënë të thonë, se na, s'po thëmë që na gazetort jenë atë paqë, se gazetort jënë të morë, gjithashtu jënë të pranu me uble prej kompanive, do më thonë, nuk jenë atë paqë, veç po du me ditë, a kena me folë me Bedrin që ka me botë njëjtën që ka bunë politika. Une, veç një po thëmë, mos delë që nësë një formë, bili për individ e përsana asë që... Në që në isane, ka bo dhe Kris Deli, e ka bo kontrolë, të këtu ka përfundu të punu për Betelenkën. Nuk jam të fol me individ, edhe për individ. One jam të fol për nevojat edhe për projektet. Edhe asë një diçka që one nuk pajtohna, nuk jam këtu për me mbrojt. Po, për ndryshe, qëndrimi jam është që Kosova ka nevoj edhe për kapacitet reja energetike, edhe për përmisim të ambientit, edhe kapacitetet e reja energetike, përveç elementeve tjera pozitive që i përmena. Edhe zyrtar me integritet, që nuk shiten, a kena nevoj për zyrtar me integritet që nuk shiten para kompanive të forta? Parja, integriteti, besoj që, këmë qenë në një takim, ku e në diskutu tema shumë, edhe për dukuri negative dhe për zhvillimet gjitha, i nivellit shumë të lartë. Dhe është ngrit një tem që është shumë e rëndësi. Qështja inkompetences edhe integritetit. Edhe del që në shumë raste inkompetenca edhe mungesa e integritetit është më dëmshme për zhvillimin e shtetëve edhe disot dukuri tjera negative. Prandaj, ne du të luftojme inkompetencen dhe ne duhet vendu... Na që i kena shtim puna, që ata njerë që i këshiltar tonë që i kena po që i kena rrita, i kena dhonë bukë edhe mas ne kanë shku të konturin, na... Për dhe këja, lë dhe këja, birë një kushna. Jo, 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 jo. One, këtë qështje asë që e kam konë në hortën tem, asë që merët,
që mirëna me, me atë pjesë. Duhesh më morë. Jo, së është punë e mja. Jo, nuk më më morë, kur së është punë e mja. Qysh, ti vetë e manë kuletën e kuletë s'ki. Kushe ka kuletën tone? Kuletën të amë e ka shefica. Kruja? Po normal. Ani, mirë. A mu i me të pytë pra edhe për një kuletë tjetër të mikrofinansave, për qashtë e mikrofinansave, është nisë një iniciativë e ndërmarë për i deputetit PDK-së Nait Hasani, ku kërkon me ndru ligjin e ECV, me ja mundësu mikrofinansave, me u bo banka, me e marë bugjetin që e kanë fitu si OEC, me e marë me veti me bo privat. Kjo, po thojnë OEC, ka me qenë shumë e damshme për krejtë sektorin e donatorve. Qka është qëndrimi jatë? Unë po flasë për situatën e për problemin ju për qështje tjera. Qëndrimi jam është kjo. Situatë është e qartë edhe është e qartë kristal. Këtu ka një vendim të gjykatës kushtetuse. Gjykata kushtetuse ka sjell vendim edhe është obligativ për gjithë neve. Edhe mbi bazën atij vendimi i ka shfuqizue disa nene të ligjit aktual për bankat dhe institucionet mikrofinanciare, institucionet financiare jo bankare. Ku nuk e lejon, po e theksoj, nuk e lejon transferin, bartjen e kapitalit nga një OEC në një shoqëri aksionare dhe ku kërkon që këto fonde të trajtohen në përputhje me reguloret edhe legislacionin që ka qenë në fuqi edhe që janë orientuar. A mundet Parlamenti i Kosovës me marrë vendim mbi gjykatë kushtetuse, kundër gjykatës kushtetuse, vendimi gjykatë kushtetuse? A mundet? One, mbi bazën konsulta me juristave, kom thonë që më kanë shpjegue, më kanë sqarue edhe maherët, edhe nuk është në propozimin e draftit aktual për institucionet mikrofinanciare. Se përveç ligjit për OEC, edhe ligji për institucionet financiare jo bankore është në procedurën kuvend. Po veç, është dhe, ligjin për OEC, është që kjoj propozim? Po ligji për OEC nuk mundet me leju një gjotë tjilë së është vendimi gjykatës kushtetuse që ne institucioni mikrofinanciar nuk i lejuhet transferi i kapitalit në një shoqëri aksionare. Zgjohën zasi shkon një rapor që parlamenti votën një ligj që është kudështim me vendimi gjykatës kushtetuse. Po, unë jam këtu me sharu që ekziston vendimi gjykatës kushtetuse, muj me pas edhe me veti vendimin. E si Ministri Financave, a ki me leju transferimin e qëtën e fondeve, se ti e mbikëqyre dhe BÇK-n, a ki me leju nëse egzistojnë të dyjat, qa ki me bo nëse jo. E ka lënë dikush, jo, nëse i qojnë gjithat? Për hirtë koreksis, banka qëndrojë ka autonomi edhe administrative, edhe financiare, edhe menageriale, edhe qeveria, ju qindë e mbikëqyre, po s'ka drejt asë mu përzi në aktivitetin e bankës qëndrojë. Mirë po, edhe si guvernator, të posë për bazë situatën që ka prodhue vendimi gjykatës kushtetuese, që ne mund të flasëm për këtë vendim, po a është vendim i përfundimtar, nuk mund ndryshohet, nuk mund ndryshon asë ligje, sepse është vendimi gjykatës kushtetuese. Asë një institucion mikrofinanciar nuk është regjistruar nga viti 2013, e deri me sot me status të OEC-së. Statusin e OEC-së e kanë disa institucione mikrofinanciare cilat kanë qenë të regjistrume me regulorët e UNMIK-ut. Dhe ato kanë regjistrua si shoqëri jo profitabile, në fakt e kanë kriju një kapital. Donatort, a duhet mu, a duhet donatort e Kosovës që i finansojnë OEC-t me menu që mundet kapitali që jënë të eshti në OEC mu bo privat? Jo, qka i thuat? Jo, s'mundet mu bo. Edhe me doshë se s'munët, se është vendimi gjykatës kushtetuese. Po du, qëndrimin të një qashti tjetër kontraverze, qeveria e Kosovës e ka miratu një koncept dokument që ka qef, ka thonë me unë nga arkesat atimore e administrative që të një lojrave të fatit, unë e pëta përkthej komërgjive. Pse një të i një mund komërgjive? A ja, marë qëfarë. Qysh po të një me zhvillu e përmi me rritjen e bastoreve? Jo, mandatin e kalum, këto kanë qenë bizniset cilat thuja s'kanë pagu tatim fare. Edhe këmë vendosë tatimin e akcizës. Është një model i bazum në modelin e Anglisë. Dhe qëllimi ka qenë që edhe të paguin tatim, po edhe mos të stimulohen. Tash, ka qenë ligji në strategjin legislative nga mandati kalum. Është interesant që është edhe pjesë e mardhonjeve kontraktuale me BÖJ-n, që ky ligj duhet të ecë për para, është bërë një koncept dokument dhe qëllimi është me vendosë rënë e rregullt e kundërt asoj na që po thuhet.
Po thua, me formalizu sektorin. Po thu si jo lehtësira me ofrua. Ju mërës fare lehtësiras, me formalizu sektorin. Nuk jetu e vrejtë që industria për Shqipnisë është tuar në Kosovë, mjetet për... Që shushtë aktualisht legislacionin fuqi, të smunin alë. Se legislacionin e mundë së një gjotil. Po me u bo ligjeri, me u bo një ligjë me standarde, e për, me standarde. E për aksizën e duhoni që të ka kritiku BE-ja, ma si për përmen BE-n, që ka pithu? Une BE-s jam i interesun me zbatuet gjitha vendimet, ligjet me i bon përputhje me direktivat e BE-s. Mirë, veç ekziston një përshtypje që çka qeveri është u nimu dostave të këshilltarëve me zhvillu industritë e çatyne dostave. Unë bashkë kur do qoftaj, nëse diçka vjen ndesh me ligjin, legjislacionin fuqi, unë nuk lidhna për mëna. Mirë. Lidhna me dukurin, lidhna me ligjin. Nuk po du me kry intervistën pa diskutu për elefantin kështu në vomë që thonë që është. E ajo është evazioni fiskal. Gjdo raport i progresit edhe i 2018-ës e konstaton që Kosova ka evazion kështu sistematik fiskal që janë i sprej në nëmblersimit mallit në kufi, dirit e mosmarja e të vëshës mrena, ju e dini se cili minister i që vjen i finansave, thjesht e ka ka ide qka me bo me atë kën, qka me bo me dogonat, i kalumi ka thonë duhet mu bashku, po si jam bashku. Që kjo ministerit të aneshëm, qfar strategji e ka me e ull evazionin sistematik fiskal? Para se me kalu të përgjigje të kjo pytja, dhe herë po këthejna të luarat e fatit. Qëllimi është me regulu sektorin. Qëllimi është me formalizu sektorin. Po nëse ka vullnet përvendimore politike, nëse ka vullnet përvendimore politike, atë pëmbyllëm. Kam pëmbyllëm. Sektorin e lojrave të fatit. Mm-hmm. Po, unë... Jo, veç maja akcizat. A kemi a hek janë, akcizat? Janë. Ju mërë që farë të hekni akcizat. Okej. Okay. Po, bashkë po më interesën, Bedri Hamza vetë, a është për mu mbyll, a për mu lanë? Unë e kur, shika, nuk ka lidhje që ndrimi jam personal për një qështje të saktume. Po që për mu ka lidhje? Se, shika, ti kime votuat herë. Unë e kur njëtën tam, Nuk di që zhvillohet kjo aktivitet. Mi po, unë jam i morë praktikat më të mira vendet BE-s dhe kam eftu gjatë kohës draftimit këti ligje institucione që kanë përvojt këtë punë me që janë ndërkomtare. Jo vendore, po ndërkomtare. Uh-huh. Dhe ata kanë mi propozue cilat janë praktikat që kjo punë, masi, A ti qysh, morët kënë e merë, do vene kanë me thunë, na kena qef me zhvillu, do vene kanë mu nësë kena qef, qka qefi i qeverisë teme? Jo, nuk është kjo që... Morët sa do me bo, e që asë i njerëz merë. Dojmë me vendos rën edhe regull në këtë sektor. Po, veç a do me zhvillu këtë sektor? Jo. Qysh, ndë shkollë me konë kjoja? Po. Ndë shpitalë me konë kjoja? Nuk është aty qëllimi, është e kundër të eksojna. Është e kundër të eksojna. Kena me për cjell, a muj me ju lajmëru nëse i gjemë të i thy regullat edhe ju keni me vepru, po thu... Edhe janë të vepru, dogona dhe atë kërë janë të vepru, janë të mbyllë, edhe një sjenë inteligjensës financiare, janë të mbyllë, janë të bo... Hajde tash masi po më folë për dogona dhe atë kërë. Po, te informaliteti, nuk jam këto për mos me vlerësu punën edhe të pararzët mi edhe vlerësoj. Dhe nëse shikojmë. Po, edhe Komisioni Evropian për vlerëson për thot evazion fiskal i madh në krejt Kosovën, ndikim i madh politik, edhe une për ta vlerësoj kombonon muj, për shemull, hullum tim, në tri vjetë e fundit, para se me qenë ju ministrë në evazion fiskal, edhe kemi gjithë vjedhje të organizume tatimore, që ka muj me thonë që po konstatoj që ATK-ja është o shëndru në shërbim me falë borgje, reimbursu borgje, sësa që është shërbim me marë pare. Ti menon që nështë ta munësh me më thonë të kundërtën që ata marin dhe më ledhin, unë po të thomë që kom gjithë 300 milion evazion fiskal të organizum, pa BE, pa raportet BE-s. Tash, qysh keme mbushtu këtë hendek? Për që më ledhin, shumica të atime pagod njërë vullnetarë që shumë pozitive, për që s'ka defekte, s'ka vend për permisim ka dhe ka bukur shumë. Për që reimbursojnë dostave? Po, une, sinqeresht edhe ty edhe gjithë tjertë që kanë kontribu dhe vazhdojnë me kontribu në këtë drejtim, e shprejë respektin e falenderim me matë madhe gjithë qytetarë që e denonson gjithë rast mi bazën e fakteve dhe argumenteve për këtë veprimtari. Të tatim pagu së të mraj shtirë është me denonson. Për që egziston, informaliteti egziston. Qka po bërë në shkollë bi
ku ai s'është i dëshirueshëm, ai nevoj ai është i dëshirueshëm që në zero. Mi po duhet me ozvogluë në minimumin e mundshëm, nëse shikojmë trendin e të hyrave, cilat është duke ngrumbulluar ATK-ja. Edhe i referohem edhe vitit fundit. Delçe ka pasur thëmin një rritje ndoshta 10%. Ndërsa kur e llogarit, faqi po thëm që evazioni është 40, shumë e vogël është 40%. Jo, tash tregoj. Hajde. S'është çështje profesionale. Nëse rritja ekonomike, thëmi në terma nominal ka qenë 5.4, po mos kishe ekzistu informaliteti, edhe rritja të hyrave, nëse s'ka tatime të reja, s'ka norma tatimore të reja, kishë desh me qenë 5.4. Po zakonisht e kemi grumbullimin e të hyrave matë madhë se so rritjen ekonomike, dhe kjo është element që të regonë se me gjithat, jo në mosën e dëshirushme, jo në mosën e nevojshme, jo në mosën e mundshme, është duke u zvogluar informalitetin. Ama e din që problemin kryesor e ki që mallet që po hem dogon, dhonat e dogonës, nuk janë kompatibile me vjeljen e TVSH-s brenda Kosovës. Hajde qatë problem që shkime zgjidh që e dim tënë që egzistan. Jo, egziston e dje dhonë. E qysh me zgjidh? Po me zgjidh për mes rritjes, ngritjes të kapaciteteve të dy institucioneve që e administrojnë, të hyrat, bashkëpunimin matë madhë tyne. Unë kam edhe asistenca teknike prej shumë donatorëve, sidomos prej FMNs, e kanë prodhuar një raport jashtëzakonisht mirë. A i tori i desë mi bashku dogonën me atë kënë qëshë në Angli, a jo? A i të shtyjë qatë reforma jo? Jo, unë jam edhe e reform, edhe i dhe ka fillu e mërë dokumentat në kohën kërë unë këmë qenë minister. Lafë o bo mëti. Mëti. Dhe, qëllimi është këto. Si që Kosovare e këmë. Ato mu integruë në pjesë ku mundën me integru edhe merit efikacitetin e punës tyne. Po jo, qysh me qujt aj përshkrimi krysori venit punës e dogona e ka rolin e vetë, e reflektor në dhe shtetin, ka rol edhe të zbatimit ligjit, luftimin e kontrabandës, drogës. Do me thonë, mos mu bashku? Jo, mu bashku, në segmentet saktune, po jo mu bashku me qëllim që me kryu pozita të reja me punësu njërës tri, edhe mi bodo e drejtuara tri. Unë e kom një që përdo me qëllim një agencion tri, a është gabim, një agencion tri për mledhen e të vëshës, a tretin. Ja, ja, ja. Skinën mena dhe një agencion në nga qëllim. Jo, mëre, ko nevoj me u reorganizu që me umbledh të vëshëja në brendi. Mirë, e kemi edhe momentin e përzgjedhjes e drejtorit të ri të ATK-s. Saki Bimeri ka qenë i LDK-s, ish kandidat për kryetar komunë i LDK-s. Ta shaki me zgjedhjet e njëtë për DK-s, se që ashtu përshkën këtu në këtë qeverin të? Ja, shika, procesi ka qenë konkursi hapur, në dy herë këmë vazhdu konkursin. Pse këmë vazhdu konkursin, këmë dasht me dhonë hapsir shtes për me u rritë konkurenca. Këmë pranue, edhe pse në fillim s'ka qenë, po këmë pranue që me u bo pjesë edhe me kompaninë britanike, e këmë drejtu edhe këshillit pavarë në bëqyrë që t'jenë pjesë e kësojna, për gjitha hapat e veprimet jo më konsultu në aspektin legal dhe kam mendime... Kaloj procesi, a ki me emru? Edhe është emru. Është emru? Sërdë është emru e nga Kryeministri i Republikës Kosovës është nënshkrua vendimi dhe është Ilir Murtezaj. Ilir Murtezaj, onë bindjen politike edhe për kanë votu... Po ku që sështë me PDK? Jo, jo, jo. Nuk po thamë në që sështë me PDK. Po. Onë po thamë që asë një herë nuk ka pos angazhim politik në ndoni parti politike. Si zëni Totaj që ka pos me konkurue, ka që kandidat? Zëni Totaj që ka konkurue, nuk ka shku në intervist, ka pos të tjerë. Ka posë edhe tjerë kandidat që kanë ngjyrime politike, tash po thamë kandidat PDK-s, se mos dalë subjektiv tjerë që kanë posë ngjyrime politike, mirë po... Pse e ki zgjedhë që të Murtezin, veç kalë zona bashkë, po më interesën qëfar hojri këna mja po, që ka me bu? Une nuk e kom zgjedhë, une e kom procedu të tutje njerën për kandidatve që është rangue edhe në komisionin që ka qenë i kryumë në më thotë që ligje kërkon prej institucioneve vendoren për puthje me legislacionë fuqi, ka qenë mesin e kandidatve të rangun edhe të kompania britanike, ligje ma jep mu mundësin që unë me propozu të kryeministri, dhe kryeministri pastaj... Se si pastaj është ma e miri? Që prej fillimit, në më thonë pas lufte, fillimit punës të atë kësë, nuk jam i sigurt, po sigurisht vitet e para e ka fillu punën në ATK. Edhe është rritë mbrana këti institucioni, besojnë integritetin e ti, në të pakte nuk kam asë një element që mu dikush ma ka prezentu zyrtar. Ata ka premtu që ka me zvoglu evazionin fiskal a jo? Po, kënëse se banë ato, kë du të më shkarku.
Po, po, do të më shkarku. Shumë mirë. Jo, unë sot po i tham. Sa kohë do të më sot po i tham. Zotë Hamza, sa kohë kemi dhënë? Jo, nuk i japi shumë kohë, se s'kam asun shumë kohë. S'ka është kohë asë shteti. Po publikisht pe tham. 3 mujë, 6 mujë në vjetë, 9 mujë. Besëm që to që pe tham, une, aj nuk besoj që ka morë ande vendimin. Edhe na kemi me përse. Jo, nuk besoj që aja ande ka morë vendimin. Që është e mëru. Unë ande se këmë taku. Po publikisht po ja tham. Që s'ka zvoglim të informalitetit. Që s'ka shkurtim po të kohës, të kontrolave, se s'munësh me shku një biznesin. Brenda so kohë? Me najt. Po kjo du të më duke 6 mujtë e parë. 6 mujtë. Okej. Okay. Nëse s'ka shkurtim të kohës, të kozgjatjes të kontrolave, nëse s'ka përzidhje të rasteve për kontrol mbi bazën e analizës të riskut, nëse s'ka zvoglim stokut të borqeve, nëse s'ka trajtim korrekt edhe të barabart për të atim pagust, vje keq, po kush do qoftë aj, bashkë mundet me konë, kush bashkë kush do qoftë aj. Ok, për fund, s'po muj, unë e punoj shumë e komuna, edhe një kom shumë pytje, po du me të abon njënën që kom kohë veç për ato ma kritiken. Si njeri i numrave që je, dhe po do mu bo fere dhe drejt me të tënë, qka po shosht që nuk është e drejt, është kure keni bo që të bugjetin e ri, komunën e Prizrenit e cila sështë e koalicionit, është e opozitës, ja keni ndo bugjet 2.7%, e EPP e Gjakovës, me shumë, me ma pak banor, 12.6, jonë investu për shemull, shumë ma shumë se sa në komunë e Prizrenit. Komenu që një ministri financave e nalë që të punë të militantizmit dhe thotë, ja, me numër të banorve, ekziston formula, dhe me thonë, të qyush qështu për SPT-e, pse e kilonë që të shpërndarit bugjeti qështu? O, sa mirë më ke vetë, edhe bune mirë, falmlerë që më vetë. Po nuk është ashtu. Ko përse? Po e nuk është ashtu. Ha, dhe pëse së është ashtu? Se së është ashtu, se grantët, komunat i kanë morë mbi bazën e formulës grantëve, dhe është komisioni i grantëve, i cili i përcaktojnë formulat që shë morën komunat budgjetin. Se përket projekteve prej nivellit qëndror, shumë projekte e kanë, janë projekte në bashkëdim, që në ndashtë e në lidhën kuën e qeverisë të kalume, po bashkë po e thamë, ko amandament të propozumë prej deputetve, vetë vendosjes, i drejt, i arsytum, për rritjen e numrit stafit edhe në këtë rast për zjarë fiksat në komunën e Prizrenit dhe unë si Ministre Finansat në përbro. Zjarë fiksat, po bugjeti investimit kapital së ngrit. Kërejt kam e të shëru. 12.6 milion gjako. Jo, ti interesoj për Prizrenin. Po, investim kapital. A mund është me maksimë? Te gronti njerë, tani dolim atje. Te gronti përgjeshëm. Komunës Prizrenit, gronti përgjeshëm ju ka rritë 4.17%. Edhe e përmene pëndokët Gjakoven. Valla për investime kapitale për dres. Jo, jo, është e gronti përgjeshëm për vlasë. Për vlasë qështje konkrete e specifike. Gjakoves 4.15. Dolim të investimet kapitale. Hajde. Mune me shku dhe të gronte tjera, po që bëdolim të investimet kapitale. Investimet kapitale i kemi komunat e Gjilanit. Apo, dënë Gjilanin? Që komuna Gjilanit projekt... Ja, ja. Që, po dalë të cila bëdën? Të Gjakova? Të Prizreni? Të Prizreni. Jerusalemin e PDK-s ama, Prizrenin. Po jem partia por. Ani dhe? Po jem partia por bëndshëm. Ama Prizrenin. Jo, jem partia por bëndshëm edhe tonë në kanë bo për 300 vota në kanë e këna u kryetarin. Myta me juve u bo që jeni maj mode? Kush? Myta. Jo, jo. A është juj? Si parti, në Prizren, jem partia por. Edhe vazhdoj me qenë gjithmonë partia por. Kandidat për kryetar komune, ku në kanë botë tonë rundin e dytë, tonë bashkë për një 300 vota në kanë mujtë. Hajde, kalëzëm Jerusalemi, sa pore, edhe në Mitrovica, jo kanë bojtë ashtu. Po edhe Mitrovica ashtu në kanë bojtë. 9 milion, do të thotë i ka projekte afërsisht, më shte morëm sa... Prizreni 9 milion? Po, prej nivellet qëndrorë. Që e breku dëllëm? Po, edhe... 12.6 i ka Gjakova me temen, hajde me tunën. Që dalë dhe të Gjakova. A, të Gjakova dalë. Mos, po do me do, që apo të mune. Të Gjakova i ka 7.8. Nese se këmë harur. Valoj, i ka 12.6. Valoj, unë i kam qëtu me mund t'jenë, nuk tham 100%, po... Unë i kam 12. Jo. A e ki draftin a finalin? Jo, finalin e kam, po problemi është që kur i kanë zerë, nështë ata që i kanë zerë dhonat, naj projekt kanë se kanë ditë. Naj projekt se kanë lonë. Po, unë e kam 12.6 Gjakovën. Po, për ndryshe, po të tham drejten që nuk ka asë diskriminimin e për komuna, nuk e baj. Dhe, të marveshët... Ti se banë, ku pëtën që se bojnë ministra tjerë? Që se banë, asë i këshyrë ministra tjera e bojna? Këtë ideja është një këshyrë të tënë? Se
kanë erë kuptuat që Ministri I Financave dartë këtë budgjetin. Ministri I Financave jep kufit. Kuletën? Jo, kufit jep. Edhe I thotë, Ministria e infrastrukturës I ka kaq mjetë në dispozicion për shpenzim, a e ca këtë projekte. Nëse I marë kufit, s'po mu I patë vetë, në budgjetin 2019 ke planifiku me ndërtu shkolla, 38 shkolla, a në fakt numri I nxënësve është u zvoglu, po, edhe ato është u zvoglu me të mëdhe. Po, e ke zvoglimi rënje në arsimin e mesëm, ki 96.000, edhe ki rënje edhe në dikun 22% ka nxënës më pak se sa që ka pas 2008-2009. Pse po marrojmë shkolla, ka me pas kush me shku që atë? Mbot pyetje mirë dhe shumë po pajtohna. Në vendet caktume, shkollat del që I ndërtu e s'ka nxënësa po mbyllen. Numri nxënësave është të zvogluhe. Unë sot po I lësë komunat. Letë pregaditen për komisionin e radhës të granteve. Se kjo lidhet edhe me numrin e arsimtarve. Dhe nuk mundet me qenë me vazhdu me nejt numri arsimtarve I njejt, kur numri nxënësave është të zvoglu. Disa komuna kanë me pas nevoj për me pas një trajtim matë mirë. Komunat që kanë nevoj me pas një trajtim matë mirë në këtë drejtim, është komuna e Prishtines edhe komuna e Fushkosovës. Për shkak se në komunë Prishtines. A je I bindon që 38 shkolla ka nevoj me I marun në këtë Kosovën, e në fakt jo në aprovu në qëtë budget që I keni apë? Qëto që janë aprovu e, unë besoj që ka nevoj. Ka nevoj, a? Ka nevoj. Se janë vendet që kanë numër të madhë në zonësave. Sepse në komunë e Fushë Kosovës janë të orë zonësa 3. Komunë e Prishtines janë të orë zonësa 3. Ani, vëqë edhe mi po, ka 5 e cila me pas, janë edhe 20 shkolla që s'po di ku kofmi ma shumë. Shumitën e shkollave tash të pakten... Me qenë qerdhe e kësha kuptu, se s'ka qerdhe Kosova. Mësimi zhvillohet në dy ndrime, shumë shkolla janë enda objektet vjetra, dhe më thonë prej pas luftës, dhe më besoj që në këtë drejtim këtë bojmë edhe rritjen e kapaciteteve të objekteve shkollore, po edhe zanësimin e objekteve të vjetra shkollore. Zëtë ministër, do të mojmë për fjallë, për shumë sene që I thesët, për shpresoj që s'ka me të pengu, që kena me talëshu kasetën që a ke thonë, unë e jëmë e sigur që ti e bindën. Edhe qështje se e këmë po që nëse kam hapsirë. Urna, shumë shkurt. Te komunat. Po. Komunave për rritet budgeti për mes grantit. Komunave për ju shkojnë projekte për mes nivellit qëndror. Komunat duhet me mledhë ma shumë të hyra vetanonke edhe me shfrytzue edhe me zbatu ligjen. Në të dhonë po javdojnë. Të tatimin pronë, borqët e bartura nga vitet para proke janë rreth 116 milion. Ashtë potencial jashtë zakonisht I madhë për komunat që duhet me bom mledhjen e borqeve. A bon ti, vishë diqka, mos mi adhonë grantin pa I mledhë borqet? Jo, nuk e kam adrejt ligjurë. Zbona? Po. Nuk mund është me zhvillu projekte, e para është dhëmi pas paret, me grumbullu mjetet, pas taj me I ndo për projekte caktune. A me të nëjtë 116 milion të pa grumbullume, kjo është të ndodhë, mështë të jam korrekt, nuk të ndodhë vështë nivelin lokal, është të ndodhë edhe në nivelin qëndror të atë këja. Po është në këtë vetë, A e të tonë që kryetarët e komunave allë është verësh me biznesi lokale? Jo, me biznesi, po edhe me qytetarë, se unë I kuptoj që... Votat? Jo, I kuptoj edhe ato. Po ti nuk mund është me konë kryetarët sukseshëm pa kry projekte, pa zhvillu komunën. Pra ndaj, leti grumbullojnë mjetët vetanonke edhe leta rritin nivelin e grumbullimit mjetët vetanonke se nëse shikojmë që një 7-8 vjetë e fundit para fërsisht janë nivellë të njëjtë. Faleminderit për ata që kanë vesh, shpresoj që të kanë ndigju. E kaq kemi për sonte, vazhdoni me na shkruan kallzo.com për krejt tema që ju diskutuan sot. Sidomos, rrini gati ministrit për premtimin që e dha që nëse keni problem me krejt akcizat e përmendura për inkurajim të prodhusit vendor edhe të zhvillusit vendor, nëse nuk ju rrini gati krejt nivellet e shtetit prej doganës, deri të atë këja dhe krejt nivellet tjera administrative, të lutëm kallzo.com raportojeni, sepse edhe jashtë kamerave, para kamerave, ministrin na e dha mundësin me e thirë edhe me pas një linë direkte me ju adresu ankesat që ju na I qëni neve, na këna me provu, a na funksionon që kjo në praktik, vesh nëse edhe ju na raportoni neve. Diri tajtë në arshme, natër e mirë.